Në çastin që ato veprojnë kundër ligjit, në çastin që ato veprojnë kundër ligjit, nuk janë polic, janë disa kriminalë që përdorin rrugën. Si jurist, si jurist, po, kur veprojnë kundër ligjit janë kriminal. Ai që shkel ligjin është kriminal, ai po bën krim. Jo, ai është shpërdorim detyrës së tij. Ai është pandaloni po deputet Republikës së Shqipërisë. Por ne në zonë parlamentit aty më bën. Dhe ne nuk kemi çënuar njerëj që duhet vinë ata. Nëse ka duhet ta kemi individët për jashtë, jo me ne aty më bën.